Drejtorët e shkollave fillore dhe të mesme në Tetov shprehen se janë të gatshëm për të filluar vitin e ri shkollor. Sipas tyre janë bërë përgatitje të nevojshme që ky vit shkollor të fillojë nesër dhe të presin sa më mirë nxënësit. Shkolla jonë është e gatshme për fillimin e vitit shkollor 2016-2017. Janë bërë të gjitha përgatitjet e objektit shkollor dhe mjeteve të tjera mësimore. Objekti me të gjitha mjetet që kemi pasur në dispozicion të buxhetit të shkollës është lyer, është rregulluar, është bërë dezinfektimi, dezinsektimi i shkollës, që është pika kryesore për të pasur një ambient të pastër për nxënësit dhe për të punësuarit që mos të kemi probleme të mëtutjeshme. Po si çdo shkollë tjetër, ashtu edhe shkolla jonë, shkolla Istikba, pasëm ledhje së mbajtur ditën e njëte, me 25-in, me këshilin arsimor të kësaj shkolle, u pregatitëm si të ndarja e klasëve, ndarja e orëve mësimore, si në shkollën qendrore edhe di shkollat periferike. Në krahasim me vitet e kaluara, si mjet në këtë vit shkollor, është për ta përshëndetur Ministrinë e Arsimit, e cila vitet e kaluara, si në shkollën tonë, po ashtu edhe në shkolla tjera, kishim probleme me furnizim me tekste shkollore. Këtë vit është për ta përshëndetur, e them për zdyti, janë ti i prunë në kohë librat në çdo shkollë, se ligjërisht në çdo shkollë porosia e librave bëhet në fund të vitit shkollor. Sa i takon shkollës Brasu Migjeni, ne kemi përgatitur të gjitha, do thotë, nivelet, duke filluar nga ana teknike përgatitja e interierit shkollës, që nënkuptohet është bërë lirja edhe në të gjitha objektet e shkollës. Do thotë, ju jeni të informuar se shkolla jonë është në përfshirë në 4 objekte, tash e kemi bërë në 4 objekte kemi bërë lirjen e mbrendshme të klasave, korridoreve, pa edhe do të tualetet. Kemi arritur që brenda verës të krijojmë kushte infrastrukturore mjaft të mira në shkollë. Do të thotë të gjitha hapësirat e shkollës janë në nivelin e duhur, do të thotë, higjienës. Kemi bërë riparime mjaft të mira, shkolla ngjason në një shkollë bashkohore moderne dhe për këtë jemi të gjithë mirënjohës në të gjitha nivelet, të cilat sistemor të arsimit që mundohemi që të bëjmë kushte sa më të mira për nxënësit. Për çdo fillim, pra çdo fillim është i vështirë. Që tjetë i sukseshëm, do dhe përgatitjet e duhura, përse përket neve si stafe drejtuese të shkollave, po saqërisht shkollat profesionale, duhet që në maksimum të shfrytëzojmë pushimin veror, kur nxënësit nuk janë prezent, të mund të bëjnë aftësimin, apo riaftësimin, e gjithë infrastrukturës së nevojshme, për mbarvajtje të procesit edukativ arsimor. Unë them rjaftësimin për arsye se çdo mjet që shfrytëzohet ka një shkallë të amortizimit dhe të që të kthehet në gjendjen më përpashme për përdorim, i duhet një përkujdesje, duhet një intervenim. Pra të sanohen të gjitha dëmtimet, pasi kemi të bëjmë me masë njerëzore që rritet, pra nxënësit, fëmijët, duhet së pari të kemi edhe një përkujdesje të veçantë, do të thotë në kushtet e pastërtisë, pra që objektet të jenë të dezinfektuara, deratizuara. Në ndërkohë edhe këtë vit ngelet problem ndrimi emrave të shkollave. Sipas kryetares së komunës Teuta Arifi, me rëndësi është që të ketë shkolla kualitative. Si që e kam nënvizuar disa herë, kjo është çështje e cila duhet të diskutohet dhe të jetë elementi bashkëpunimit të këshillit komunal dhe shkollave. Besoj se me rëndësi është që ne të arrim të bëjmë shkolla sa më kualitative, kurse në të njëjtën kohë emrat të reflektojnë përbërjen e popullatës dhe të nxënësve në ato shkolla. Në Tetov, nga të 4 shkollat e mesme që gravitojnë që të gjitha përveç ekonomikes, mbajnë emra të periudhës komuniste, si Gjojqe Stojqevski për tekstilen, Nikola Shtejn mjekësis dhe Mosha Pjate bujtësores. Për këtë të fundit, nismë konkrete pati edhe nga ish Ministri Arsimi dhe Shkencës Abdylaqim Hademi, gjatë vitit të kaluar, por edhe pse u paralajmërua ndrimi emrit të kësaj shkolle nga Mosha Pjate në Tetova, e njëjta mbeti vetëm premtim.